Kalojmë në votimin në tërsi. Hapet votimi në tërsi. Mbyllet votimi. 73 vota pro, 12 kundër, asnjë abstenim, projekti ligji miratohet. Projekt vendim për ngritjen e Komisionit posaçëm për thellimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash, procedura e votimit, një votim me elektronik, votimi është i hapur, hapet votimi. Mbyllet votimi. 74 vota pro, 6 kundër, asnjë abstenim. Projekt vendimi miratohet. Këtu mbyllet votimi.